Ky ishte mesazhi i kryeministrit Rama. Do të shkoj tani live me Gramshin, me kolegun tim atje Shkëlzen Henkoja, i cili ka pran kryetarin e bashkisë Gramshit. Përshëndetje Shkëlzen. Përshëndetje Olga. E përket situatën për koronavirusin edhe në Gramshit në qendra administrative dhe në bashkinë Gramsh, për më shumë do na flasi kreu i bashkisë Gramsh sot i Klodian Taçe. Përshëndetje. Përshëndetje. Cila është situata atje për momentin? Po respektohet ligji i luftës apo jo? Situata në Gramsh është një situatë kur i shikon në rrugë të boshatisura realisht gjallë trishtim, por ama ne na jep një shpresë, sepse qytetarët janë bindur duke filluar nga ditët e djeshme, qyteti është i boshatisur, një ditë tek janë të mbyllura. Po. Ne kemi bërë të mundur që gjatë kësaj kohe kemi evituar dhe gjithë moshuarit, cilët nuk kanë të afërmit e tyre pranë, por janë në migracion, sepse në një qytet që mbahemi nga migracioni. Dhe po i ndihmoni, sa është numri i moshuarve që kërkojnë ndihmën tuaj? Deri po tani kemi evidentuar diku te 540 familje, të cilat realisht janë nevojë, janë pjesë moshuar, por janë evidentuar nga stafi i bashkisë, të cilët i patronizojnë në çdo nevojë që ata kanë. Duke filluar nga dëgjimi pensioneve, kemi shpërndarë aty 260 pako me ushqime që kanë qenë kontribut i biznesit vendas, ama kemi dhe me biznesin vendas kemi duke bërë dhe lidhjen e shtabit të emergjencave, kemi bërë të mundur që dhe ushqime të gjithë nevojat që do kenë qytetarët të gjithë administrative po dërgohen me këto biznes. Qytetarët janë ndërgjegjësuar, qytetarët i mirëkuptojnë dhe fashët e orare dhe të gjitha dhe shpresojnë që mos kemi asnjë rast. Çdo gjë është e pezuruar për moment. 400, më falni, 540 familje në nevojë, pra jo vetëm të moshuar, po, edhe janë të moshuar dhe familje nevojë. Okej. Keni informacion nëse ndonjë nga qytetarët e Gramshit ka paraqitur simptoma të COVID-19? Kemi një informacion, por akoma nuk ndalë analiza. Qytetari është një qytetar në zonë rurale. Realisht ka qenë Ka qenë një smur kronik, diku tek afërsisht edhe 6 vjet, që një smur kronik dhe më përpara, por situata është e mirë. Dhe tani është në karantinë, ne kemi diku tek 61 persona që kanë ardhur nga zonat e prekura nga Shqipëria. 61 persona. Me histori udhëtimi në zonat e kuqe të botës. Po. Ta 61 persona janë në karantinë tani? Po. E kuptova. Dhe monitoron nga stafi bashkisë. Qoftë nga policia. Nga 61 personat, më thatë që vetëm njëri ka paraqitur, le të themi, problematik në shëndet dhe i është bërë analiza. Jo, personi nuk është nga lista 61 personave që ka, është qytetari, është i smur kronik, është mbi kyen e dhe në karantinë në shtëpi, në mbi kyen e mirë dhe karantinë në shtëpi. Po pse i është bërë analiza për COVID? Ka shfaqur simptomat COVID-it? Jo, personi ka qenë i smur kronik edhe me smundje të rëndë në mushkë. E kuptoj, okej. Po, masa do janë për gjithë personat që do shfaqin këto simptoma. Jo, kuptova. Ju falenderoj për këtë komunikim. Po, më thoni. Unë do të falenderoj qytetarët e Gramshit për atë lindje, por ama do t'i uroj edhe gëzuar festën e Nevruzit. Do të falenderoj edhe komunitetin Bektaçi, sepse ne Gramshiotët kemi të morën në afër dhe këtë ditë si rallë herë po e festojmë në mushkët tona. Ju falenderoj, faleminderit. Faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë që patëm. Faleminderit edhe kolegu Shkëlzen Henkoja.